Jo, përshëndetje Shqipja dhe mirë se erdhët të një loje e ri që thjerët Luigi's Mansion 3. Kom dash për imot të Shqipja me lujt që t'loj, është për Nintendo, mirë po e luaj në kompjuter. Dhe më thonë lojët e Mario's Luigi's Shqipja të asoj piqit nuk mund është me i lujt kështu dhe më thonë ekskluziv për PlayStation ose kompjuter se këta jenë ekstra për Nintendo, mirë po që ose e ki dhe më thonë një emulator mund është me i lujt që e ku morë, edhe për kom qef Shqipja me e lujt, Luigi's Mansion 3, bëhet fjallë Shqipja për Luigi'n, vlovin e Marios, që besoj bashkë me Marion edhe matë atjerit kanë me orë të që kjo hotelit që po ishini që të përbol, hotela po shtëpi e modhe, edhe thje Shqipe kanë me ndullë shumë gjonat këshia, dhe më thonë është loja vetëm e Luigi't. Ai, Mario del besoj ka një herë këtu në skena, më loja është veç e Luigi't. Është një loj me story Shqipe, kështë që shpresoj kom ju pëlqy të gjithve, edhe në qësë ju pëlqen Shqipe kisha thonë, edhe kisha propozu me e lujt komplet këtë luj, se pasha zote nune, jam shumë fan Shqipe i Mario, se dini gjithë ju që e kom lujt shumë lojat Mario të kanal jem në YouTube, kush e din, dhe më dhënë që se e kërkën e Super Mario, kom lujt shumë lojat këti, edhe me nëzis po pres me lujt edhe që të onsh me story, kështu që story, edhe new game, edhe ta shojmë Shqipe, bro, me nëzis po pres, jam fan si Mario Shqipe une, edhe i Luigi't. Kum da shumë e lujqit luj, pasha zote, në vërru. Ej! Okej, okay, ku shon tash këtu? Pa më nejnë bus. Ku shon të vëzit? Jena të shku... Todi! Todi është të vëzit. Mario, Peachy, Todat e tjerë. Toddlers. Ej, që është po vëzit, ma ka dal. Oh, Luigi është të fjet. Luigi qenë ka të fjet, shqipa. Po kjo qeni? Se i lëse qem. A, në ka dhonë ftesën e hotelit. Dhe me thonë që kjo është ftesa që kena me shku në hotel. Që ta shpesha hotelin në duket, ha? Yes! Hoteli ma i bukur, Shqipe. Hotel ma të bukur s'ka se që kjo. Ajde tot. Oh yeah. Let's go. Bro, poska shumë perfekt më konte ç'ky hoteli. A bën me ti çka ka Luigi te ç'ky koferi? Luigi shipe poska diçka te ç'ky koferi. E poska një kofer i misterios shipe Luigi, jeni ti apo? Hoteli bukur! Wow! Hoteli Ducatit, ha? Eh? Ok, Shqipe. Do me thonë, kena i të kjo hoteli, nuk e di qa e ki që mundet me ndohë të kjo hoteli, po do e shikojmë, Shqipe. Oh, oh yeah! Okay. Okay, tash po mu isha me lujtu ne, ha? Yay! Bubi! Bubi! Bro, kjo qeni jem? Kjo qeni jem, ku ka fantazëm? Okej, okay, dhe me thonë Shqipe, që ku jam une? Duhet me shku tash të recepcioni, besoj. Për me bo check-inin. Ajde. Mirë se erdhe po thot të ky hoteli, aje gati që po dënë me bo check-inin? Po. Po du me bo check-inin.
Oh. Suma, Tevitara. Oh, misafir po thot. Mirë se erdhët te ky hoteli. Ka, nimi is Noah. Emrija mosh Helen Gravely, un jam pronarja këtij hoteli. Nano San Rashu. Jam shumë e gëzuar po thot që ju ma keni pranu ftesën teme. Kjo na po s'ka thirr. Okay, baby. Baby girl. Që shet s'ka. Nansum. Ku ke shumë i lodhur po thot. Hajde të t'ja u kallëzoj dhomat ku i keni. Mos u mërzit po thot për këta çantat edhe koferat sepse këta staff ju do kujdeset për to. Oh, okay. Ku ju jeni VIP po thot, okay? A po vazhdojmë, po. Let's go. Let's go. E, për që këtë qenë sa i lezeqëm. Më kalzu shqipe drejt që kjo pronarja... Që kje prënarja Shqipe nuk pëdokët e hajrit. Mos është mbytë se kje, nuk e di Shqipe. Oke, okay, dhoma e Mario se Luigi't edhe e Peach-it është qëtu po thot. Ndërsa ka una tjetër po thot është dhoma e këtyne tutsave Shqipe, këtyne këpurdave, me ngjyra. Shpresoj kje që keni mu knoq po thot edhe keni me majt men të njetën. Oke. Okay. Bye bye. Bye bye. Okay. Bye Peach. Bye. Bye Princess. Night night. Night night. Night Mario. Oh. Oh. Oh, okay. Çka koka dhoma jeme domethën, a? Domethën që tu koka dhoma jeme shipe. Oh. Të me thonë, ha, oh, sa furt. Ake, okay, që të pas na me fjet. Ta kontrolloj venin pak. Qy po mu i kja dhe mi lëvisa dhe këto sena. Që ka e karrika që shu lëviska. Sa furt. A mu i me hop do lopin që ka. Oh. Ma ka vendos dikush për surpriz. Këtu që ka. Toileti. Banjo. Qa ka? Oke, lëshova uj, na mos pas ka uj mdukët. Ajde këtu të... Au, sa fort, oke. Mirë. Qkojna pro këtu për mjafut gjumë besoj? Aje po thot gati për me fjeta, po dhenë me pushu, po. Pa tjetër. Që aja ko ka një drita. Një drita dhe një libër shipe që e pas ka ofër shtratit që ati. Këtë libër kë... O, shikane qeni që shpo bën drit. Bro, sa shpet e ka zonë gjume. No way. Do me thonë sa e qeli librën kinë se me ledzu në e histori, e tu ledzu me flejnët. E ky, për një sekund, bro, ka flejnët. Princesa ka përtit. Oh, oh. Hello. Oh. Bro, qëfar loje le zeqme. Me story qenë ka shipe. Oh my god, bro, po do me më knoq. Do me thonë, të fjetë shipe kjo Luigi, shikane qysh po tutat, vetëm shikane Luigi'n. E, aja princesha u dëgju të bërtit.
E ky tash du të me shko me këshu qka ka ndodh. Bro, qka ka ndodh? Qa është ky ven, kështu ku e kam qenin o bro? Bro, qa ka ndodh? Ku është qeni? Me dal jasht? Hello? Malio? Oh. Shikane. Dishka është e ndryshu hotelin. Oh my god, shikane që shu friksoj ka. Shikane që shu friksoj ka. Okej, okay, s'pas ka sen aty. Tërpese që ne duhet me shku shipe. Me kontrolue, me këshur ku është Mario. Mario, ku je? A ke që to Mario? Hello. Mario? Mario. Që që tu kënë Mario shipe, a mojnë të e po që Mario nuk është këtu. Mario nuk është që tu, dhe me thënë me atë princeshen. Mos është në do lap? Jo, mos është që to? Jo, ja ka njësë edhe shime ro. Bra, shikane që që friksoj ka. Shife, shikane që që friksoj ka pasha zëtën. A, vo po kësem, bro. Oh, gjeno, e të sapo më dhimët. Hello. Hello, Mario. Mario. Oh, oh, oh my. Që tu më doko të ka pos vendin princesha, apo? Se dhe me thonë princesha shipe nuk pos ka fjet bashk me Marion. Po, pos ka fjet dhe me thonë Mario veç, kjo veç. Dhe me thonë as princesha nuk ku ka këtu. O, mos u tut, o Luigi, mos u tut. Shika një parfumat asaj princeshës. Pro, vesh pak. Mas mui... Okej, okay. Duhet besaj me vazhdu alo. Duhet me vazhdu... Erd dikush? Okej... Okay. Oh, kjo gruja, pronarja e hotelit. Kjo e keqja. Dorame. Ha, a jeti qaj po thot, ku marrë me të po? Grimon. Harula. Apo të pëlqen hoteli, po thot, a unsh dhoma mirë, bua? Ush njen, panan grun. Menzi e kum priti me ma pranu ftesën e hotelit, për me orë këtu. Much tall. Haks. Okay. Sa. Dikush tjetër po thot më ka shtin për me të... Ja ku më ngu idejat edhe të ku më thyrë të kjo tili. Ok, nuk e di për kanë e ka fjallën, mirë po kja shipe për komandoj ka këton tjetër kush. Besoj që e gati. Oh! Okej, okay, e një shipe këtë fantazmën. E një, kjo është King Boo. Po thot, komet qëtin burg, po do me thonë këtu komet mbyll ty edhe shok të tu. Oh, ku mi ka... Oh, no! No!
Mi pas ka shtion shipe ket shokët e mi, mi ka shtin në figurë, në portret, në foto. Vrapo! Vrapo, vrapo! Vrapo, Luigi! Aaaa! Vrapo! No! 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 Oh, no! Kse mo? Ok, dhe me thonë qaj Shipe King buqa e fantazmja. Oh, shit, pas ka më koni loje gjatë edhe e mirë shumë Shipe. Dhe me thonë qaj e fantazmja i ka vendus të gjithë shokët e mi. Taj portreti i fotografis i ka shti mrena. Luigi Mansion, spooky, spooky. Dhe me thonë e frikshme për Luigi në gjinojt. Okej, okay, do me thonë Shipe na kjena me ishpëtu ata. Po më vjen keq. Që ndodhe që aja që ndodhe. Mirë po. O, qeni! O, bubi! Bubi vogaj! Oh, okej. Okay. Dhe me thonë unë e Shipe ku mëra penaltit. Vetëm pak se që atenalti pas në zemrat duhet me ndryshu. Kamerën ka kjo una, sepse ka qaja una i ne to i pop kokan atenalt zemrat. Okej, okay, dhe me thonë Shipët e mija që shpeshin edhe ju. Kë Luigi ka ro penaltit. Që shepa dhe me thonë kë ketu ik, shka ku mës me kap qaja fantazmja. Edhe tash marr ky Luigi. Mos u frikso Luigi, mos u frikso. Mos u frikso Luigi. Mos. O Chan, pse po mfrikson ti mu Chan, ha? O bubi. Qa ka kënej? Bubi, qa ka këtu? Okay. Oh. Whoa, yeah. Oh, yeah. Aha. Okej, dhe me thonë Shipeni të e posë se qka kuka që kja machina që e kam në shpin. Kuka kundër fantazmave. Dhe me thonë her po thithka, her po frynka. Që dhe me thonë me që tonë e kam si loj arme për mu mbroj të kjo loja. Okej.
Okej, që shepo ta qenin shipe shkaj atje nalt. Dhe me thonë shipe pesej pe kuptani tash. Se qkon që ke senja. A, që qapi bëj minit. Ej! O, sa furt. Ej! Bro, që ke maqina ku ka shumë e mirë shipe. Vetëm pak. Okej, nuk muj shipe. Se pese që une duhet me shku nalt. Sepse që ati nalt... Oooo! Me bo me truk mini po hupke. Vëshpak. Oooo, që zemër. Aaaa. Vëshpak. Aaaa. Shikën e sa furë të shipe, po mu i ke qështu me morë pare. Aaaa, sa furë, mirë. Ata shipe pro besaj që une duhet. Shpak. Oooo. Let's go. Shpak, qysh me hop që të derën. Mas ka këni... A, që? Që ku ku ka dira? A... Që qish po vrapën sa lezet? E... Tash mu i shipe une me këtë maqinën mu i shumë sene me bon. Vesh pak. A, që ku pas ka pare? Jep mi paret. Mirë. Vesh pak, a du të me hyp t'i kja ash... E, qeni! Ej! Okej, qeni ma hopi dirën shipe. Yes! Qa ka këtu? Okej. Meri! Aaaa! Sa çokoladat! Sa çokoladat! Vru, sa furt! Qa ka që tu? Okej, besoj shipe që ta para që pi marru ne, besoj ka me mudosh për... Për shamon që se mujna me bo upgrade, apo në këptani na i gjon, besoj që na duhet. Êshtë pak qysh me ek për rrugës këto. Bro. Bro, qysh e këtë për rrugës kja? Qështu, a? Okej. Po duka... Mirë, po duka me thujo e shive. Okej. U, që që aty pusë, që poska? Poska, di shka po iqë ma mirë së përra. Ej. Haha, e shive sa furt, po mu i kja dhe ka uqat mjase. A, sa furt. Oke, është pa ka du të mësh... Aaa, që... Shikane ku ja kanë qitë X-in e shipe, dhe me thonë... Këtë këtë në shokëve të mi, ja kanë vendosë X-in. O-o! Aaa! Që ta... Shikane shipe. Oh! No!
Nara! Haide! Yes! Wow, ai një toj po që shpë duka mi mytë fantozmat! Oh! Ej, mosni, ju lutëm. O-o. Yes. Okej, okay, yes, i myt ta shipe. Bro, sa intereson, po duka mi myt fantazmat. Yes, Luigi, yes, i kena myt. I kena myt, Luigi. Shekane shipe ku ansht... Ajde në to e po... Ta shim ku po duka me shku tash. Qa t'e nalt, ha? Ajde në to e po ku ansht një qelës qa ty shipe? Besoj qatë qilësin duhet me marrë. Bro, duhet me marrë qatë qilësin. Ok. Besoj që na duhet kjo qilësi shqipe. Në shpak. Oh! E ku mor një diamant. O, oh, palet që na jep. Ti marrë që ta parë, eh? Ka sa parët nga ka dhonë, okej. Okay. Shkojna shqipe nalt, bro. Bro, sa parët nga ka dhonë, plët parë. A, ah, për që tu, eh? Okej. Ku jemi kështu? Oh. Aha, mos u thuaj se çështu tash mojna mi shpëtu shokët e ton. Shikoni shipenioni ku është këtu te kjo te ky portreti. A çka më bën këtu? Mish pak tak shumë çka po më thot Çeni. Okej. Okay. Pritëm sa erdha bebush. Ah, po duka qels. Po duka një qels shipe me marrë për që ty. Okej, okay, vesh pak mosa që do qelsi. Jo, s'asht, jo, okej, okay, atër përbese që kënej është. O, oh, o, oh, qa ka këtu? Ush pak, ush pak muj... O! Oh. Që ta muj mishit... Shipe, që ta muj mishit shumë shtrajnët, kini me mojt men. O! Oh. Bro! U bona milioner! U bona milioner e shipe, vesh pak. Që që tu pas ka të shka? A, që qilësi? Okej. Okay. O, oh, që kje fantazmja? Fantazmja. A jetë ti qaj pëthët. No. Oh shit, okej. Okay. Ej, ajni këtu. Ajni, ajni. Ah. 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 Ah.
Yeah, Luigi. Shpak, knena sun po kalojsha, eh? Okej. Okay. A nena sun po kalojsha, shipe, po të dhiju që sun po munat me hi. A te besej që duhet për që tu. Oh. Ah, mint. Ah. Ah, mërqen. Ku kanë të dokumente? Let's do it, Luigi! Ta-da! Oh yeah! Shikane që apo mu i ka me bon, ta shikë senja! Shikane! Në shpak. A për kuptën i shipe, me që ton që e mora ta është, të qaj kasaforta, mui gjonët me nëzër pi pikturës. E me që ton mui dhe me thënë me nëzër ata shokët e mi me ishpëtu. Ose edhe gjonët e tjera. Okej. Okay. Okej, okay, knena spat rruga. Po mërë poska. Ajo, okej, okay, s'poska. Se kështo jetë, o bro, që aty me nëva dhash mësë bo. Okej. Okay. Po më pëlqen shipe kjo qeni, se... Po më pëlqen kjo qeni shipe që po ma... Që po ma ke kalzën rrugën. Okej. Okay. Më shpak. Jo. A, që? E tash mujna mja bon që shto. Që, sa fur. Uja. Sosu sa. Sa të Luigi. Yabo. S'kom prit këtu po thot ty me ardh. Oi doro. Geru. Su. Suku suku. Sike. Okej. Unga. Luigi. Odo. Mos pata me ik pik këtu. Oi doro. Same no take. Ky hotel është mush po thot me kësi fantazma. Na duhet më kon shpejt me vrapun. No. Mama Mario. Uja ma. Hey, hey. Oi. Po thot, a ke çokët ti ka kidnapua? Edhe ti s'mundesh mi lon ata këtu mi braktis. Po, normal, s'un moj. Po. Suku, oui. Sosu, same no take. Okej, okay, e kam një ide po thot. Okej, okay, sa një parë çka po bëjmë na dy tash, minimum një unitet të tash mjek mu deri te makina jeme. A mundesh me mçuç atje? Jepin, oja. Suku, oui. Ah, të qaja makina, qet makina që e ki mas shpine, po thot ti a ke mor të makina jeme. E këti ku ka kunat, ta i kerri atje jashtë. Kejru, e qiti, odo. Duhet me shku ma shpet nga rosh, po thot. Okej. Okay. Vesh pak, ka e pat rrugën për nga rosh. Që shvrapojka? Shqipe, shikone që shvrapojka. Ojojoj. Unga, Luigi, odo. Ah, mujna te ashe... Suku, sike. Okej, okay, mujna me ashe nësër me shku për thot atje, okej. Okay. Hajde me mu, let's go. Që shvrapoj ka u bru sa lezet. Vëshpak. Ik ti marrë që to.
Haide. Ah, i ka nek butonat e ascensorit. Çka po ndodh? Ok, prek e që të bënishin, po thot. Ah, na paska nek butonat e shipe. A peshesh, çka po thot e shipe? Qysh po shiet po thot ata shokët e tu ti paska kidnapu po thot edhe ti ka qiu te koti nalt. E për te koti nalt po thot kome tu dosh ti me i gjith butunat e ashensorit për me shku nalt. Okej, mirë, pe kuptojna për çka po bën të fjol tash. Dhe me thon kan me na u dosh gjithmon butunat për me shku me shputu. Është pak, ku e pat makinën kype? A e pat? Aha, jo, s'ko ka këto. Ku e pat? Është pak se që të nalë poska... Që të nalë poska këse. Okay. Është pak se që të muj me nëzarë. Yes. Yeah. Ho ho. Oh, a ke qëtu? Po. Oh oh. Oh oh. Ky recepcionisti. Recepcionisti, bro. Oh, veç pak. Ajde këtu. Ajde. E myta. Jo. Ajde, 1, 2, 3, 4, edhe njera. Ku është? Ah, u zhduk, mos. U shkaj? Ajte këtu. Ajte. Bro, what? No! Okay. Oh, çap kum vendos. Që kane që akum bon e shipe. Sa fort. Butonat. Butonat e ashensorit, yes. Nishin edhe pension. Kati. Apo, blaka. Cha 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 cha. Gjeru. Suku suku. Okej. Nozi bigaki. Ui. A përshë, po thot ti i ki veç dy butona, po thot. Ndo është ta ka alo fantazma tjerë që du t'me jamor edhe aty në butonat, po thot. Ska lidh, ajde shkem të kjarri edhe kam diçka për ty, po thot. Oh.
Oh, ok, ce am cheia? Që shka jet me goja pët. Okej. Okay, diçka për me gjuhit? Okay, qëto me vendos në ashensër, po thot, okay? Okay, tash po thot, qëka të ashensori? Aha! Aha, okay, explorator, okay. Se jem gatru s'disha që shme dal jashtë të shipe, okej. Okay. Dhe me thonë, më tha shipe me shku mja vendus qatë GPS-e nëse di që ka ketë të ashenësori. Se ky dhe me thonë që të brenda e ka kryu shipe që të kapsulën që të farseni me satelita që mundet me mnimu mu ka me shku, mundet me mnimu për nej sen që nuk di e që shtu me rol. Shku që shipe që ka që kanë qef me ndalë këtë epizod Luigi Mansion 3-shit, shipe më ka zënë një komente ku shë ka këshur dhej në fund, a me vazhdu këtë lojnë, a mos me vazhdu. Ta shem që shpashkan me like, a me komente. Unë e menzis po pres që me vazhdu. Pasha zote një super loj, super grafik. Bro, s'po di që me thonë ma shumë për këtë loj. Vetëm ajt që nuk është gamers, nuk e dëngë. Kështu që like, comment, subscribe, e në mirë po ashe.